gon' stop this? No one. Oh, give it all I got. Oh, I'm going to the top. Oh, I'm going in. S'po bojna be fes intro e qa me bo intro. A të shkoj nerva që të mirë mrama, mirë se vini. Qysh t'japë? Qysh kisha ke të thonë që Qysh t'japë? Qysh t'japë? Pa cenzur jena, me neve sonte. Ja, po harroj që pa cenzurë. Pa cenzur jena. Qysh qohet, loj. Ekipa jena ret, se. Intro, s'din as me prezentu gjinja se a fisi një boni, fisi vetëvendosjes, fisi. Ja, që e kom një ide që më të Fisi prezentu. bateria, fisi këtuit, Ma kujtove një sen shumë të fortë. karotës. Pret. Do me thonë fisin, fis ne ke smajli me neve, po kom me prezentu si pas description që e ka në Instagram. Këtu shkruan, do me thonë, arrogant, adman, aktivist, lecturer, i bjen ligjërus, ish member of parliament, freedom fighter, cif, e lufton, Kem diçka. kem diçka dha, se, Për njeri kam. troublemaker, a bën sherrë fis? Kena mush bateria edhe kena bo do sherrë, po. Ka pak, gjashtë. Smells real bad. Po. Ja, që kjo s'po besoj. Po, fis. vjen era. Ke lu basket me mu, come on. Edhe, A mo veç unë jam kom playmaker, nuk është ysha me ty. Po, mirë, veç më ka lëshë ka në në sjetëll. A mu kur ju lujshë me shpinë, atë në jam shteshë në sjetëllën në gojë. Se lë një film me qështë të diçka me në sjetëll. Adam Sandler, a nuk e di. Nejse. Cans, që që thojnë mësaj? Kan, po në kan. Kan, Po, Gold Lion winner. Po, e kom fitu një luan tarqët. Loud gas releaser. Po, A pe fan, po, pesa, janë të zëshme. të zëshme. Po, pi që kom ndru dietën, janë paku pak. Po, Jëm paku, but damn cute. Du, po i lezë që në. S'pa jo, je, thët. Nuk je për të hudhur poshtë. Facebook e kom shqip që. Ka ardhë vakti me ndru edhe ka këgja kohë që po menoj me ndru që ato pak, po. Pse jo, bash është për ty diqysh. Du na me update pak. Du na- Qa kështë e hek, qa kështë e shti? S'po di, jo, nashta me përpilu krejt për fillimet, se jam kon shumë aktiv, tash jam bo shumë, jam qetësu pak, tash po vjena me vetëm. Mos më thuj që ja ke nis me bo yoga. Po, edhe diçka kështu edhe ma, për te yoga. Që, qa? Buda na i thëna? Jo, ayahuasca, s'di a keni për ayahuasca. Jo, s'po di qa është kjo. Është, tash u t'ju bo trend edhe në perëndim, po është një farë ceremonie që e bojnë indianët në Amazon. Okej. Edhe ayahuasca një çaj, i cili çaj qon nivele, do të thonë sene që të vynë një 10 vjet me mrritu me ditu. Viagra, pa lidhja se të ja huq kre. Viagra mendore. Viagra më veç ato e menova, po. Po është kështu, është shërim spiritual, mendor edhe fizik, se është edhe, Okej. edhe sam fizik. Jam kon në Costa Rica vjet. Për një me? Një katër ceremoni, në Brazil i kom bo një tri si vjet. A janë asë që rreth plazhës që sillen kështu ta? Janë si, është sen që bëhet në grup, edhe ai shamani që udhëheq është shumë sen shpirtnisht i thellë. Edhe është një moment ku ai është i lash, edhe atje konsiderojnë i lash. Okej. Këtu ta shkencërisht e konsiderojnë si sen jo ligjor, do më thonë në shtetet perëndimit. Okej. Edhe pse ka edhe në Evropë vende ku kanë licenca me praktiku. Po është, do më thonë, është DMT-a ma potente në kështu në që njihet, edhe bëhet për një roje edhe për një gjethe, është përzimje. Është A i ke çaj bo që- publike qëto udhëtime, qëto su si pas na po? Jo që kom fol, një vend e kom përmend në emision pak. Po është një përvojë cilën që tash e sheh Elon Musk i ka fol për këtë sen, janë krejt qëta, që ty kom kon Costa Rica, ka lojtarë të NBA që shkojnë me bo. Për një me? Po, A bën pare për kësaj pune e shqiptari mesatar? Qyre kjo, edhe ata njerëz që e punojnë, e praktikojnë edhe si ata janë shërues, a din Po, aty në vit healing. janë ata shamanat janë njerëz që të rrinë gati edhe ata këshyrin sa me mbulu që ato shpenzimet e tyne edhe për me jetu, se janë njerëz që atë dedikojnë jetën qësaj. Edhe ata një me njerëz shumë të mirë edhe njerëz të që e praktikojnë edhe e adhurojnë këtë sen, edhe mënyrën që e bën edhe krejt çaj përvoja që është Interesant, ha? jashta, si, po lexo ka në YouTube plot kësi, Joe Rogan e përmenin shpesh, me Elon Muskun një intervistë që konë, mas ne na, jo konë krejt qëta. A mo në Kosovë nuk është shumë e Ky tipi që i urre me Tysonin. Fury. Jo, me Ajo ky, ky Kastraveci, ky Jake Paul. Jake Pauli. A ke Jake Paul? Po dhe Jake Pauli, dhe këshysha, tha jëm konë kombo ayahuasca, në ayahuasca më ka dalë që duna mo Qa dul ty me fes? Tyson. Me kënë dul mu rrej pej politikanëve. Qyre, ayahuasca është mjetë shërues, edhe jo, veç për marrë kështu për marrë. Është mjetë shërues, është mjetë shërues i cili me cili njerëz i shnoshin traumat e veta. Edhe kur hen ti aty edhe e merr ki vizion edhe sheh, atë njerëz shpesh e përshkruajnë që do thonë kam fol me Zotin, do kam fol me Bill Gatesin, Elon Muskin, do po ti sheh diçka me të cilën faktikisht është një farë dere ku në ndia jote çelet dhe fol me ty. Qa ke po ti Edhe të kallzon. Unë kom pa gjithçka. Natën e parë mu më ka nimu me shëru një traumë me fëmijët e mi që kom pasur. Unë 20 vjet jam i ndom. Edhe që ato 20 vjet unë i kom vujt se i kom pas fëmijët larg. Dhe s'kom mujt mu konë qaj baba që kom dasht mu konë. Edhe kom vujt këtë sen shumë. Edhe bash qatë natën e parë kom një ekstrem shumë dashni, është shumë është emocionale kjo, edhe dashnin që e nin aty edhe do më thonë 20 vjet që ato që e kom majt për qatë natë që kom veç më dilshin lot, do më thonë kojsha pi dashnije, e kom shëru qatë traumë brana natë. A ke pas ndaj varësi që ta ka shnosh? Coca-Cola. Për një me? Po e kom pi 3 litra Coca-Cola në ditë. Pi Costa Rikës, unë e pi gushtit, vjet një kërq Coca-Cola se kom pi. Ka të ka ardhi ideja me alon emrin në karuta. Nashta e ke thonë. Po jo, veç ashtu diqysh... Si pura për mon, Sa pa lujte. të nda, që tash të kanë të lidhen. Sa pa të nda pi rrotës na. Qa bone? Rrotën, pëtin Rrota është një kompani tjetër. Ka, po, ngjashme, Rrota, po. Rrotën unë e kam themelu me Brestën. Okej. E masi su pa të nda mas mirë në botë, qashtu. Okej. E tash ti me të në klientat atje, unë dësha në një farë mënyre që pa shku mi thonë klienta hajdeni tonë. Se rrok. Po. Unë pse që ta klienta krejt për mu, pa të në rrot. Thash t'ja ngjes një emën, a din pak me kungjava ta, a din kur je pak edhe i nushëm me sene, po dyqysh menoj she sfera, rrumullake, ajo, kjo. Masi e doni mu agjeri, që kon bashkë pa të nise me valonin. Tha karota, tash tre veta kem kerr, kur propozaj karota, Oh. valoni që vozit ke unal, edhe tha unë s'lajmërona në telefon, Allo, karota. Tha unë s'lajmërona në telefon, thash, që kjo e amni, thash edhe ki mu lajmëru në telefon, që shtë ala. E mas nena le prej, se që kjo, ma shpesh më vetim pse a kilon karota amnin, për shembull në Shqipëni, kur vesim pse karota, i qysh edhe qyrim pak si budall, thëm, a ki me harru në erë, thët, jo, i jap se, Po, po që ajo është edhe ideja. Edhe ideja është ajo, po mas nena ti, kur e bën leprin si logo, edhe thu, që ka lidhe lepri me karotën. Që ka qysh, pse e lidh leprin. Kërkush zvet pse e ki logon lepër. Po, si bjen që lepri han karrota. Cili lepër han karrota? A sa lepri karrota? Cili lepër han karrota? A ka shumë lloje të leprave? Veç që po dhe po Bugs Bunny. Bugs Bunny, po dhe, Han, që ato be di han. edhe në, po. Edhe ai Bugs Bunny, po forja me Bugs Bunny është se lepujt nuk shkojnë me shti kryt në rrdhe me hongër karrot. Ata laknat ja kona lepujve, se laknat rriten bash qatë nivel ku i mërrin lepujt. Po, Karrotat nuk o që i hajnë, mja u qit edhe e hajnë. Po se pak kanë janë të favorit, Forta, po. për ta s'o favorit. Po forja me Bugs Bunny nuk konë. Dhe arsyeja pse për maj se të pos. Bugs Bunny ka pas si film i vizatum, mu maru ai tipi me cigare në gojë. Lepri. Po. Se ajo kona ke pa mangu po kona ai. Edhe kësi. E kanë thonë për Po tash, fëmijë kur zvan, Kanë a? thonë për fëmijë me Po, lënë po, po. cigare, këta që kishin përgatit ato si karakter, ai tanë konë që shto diqysh me karot kësi, kanë përgatit si personazh i cili ka me pas një si objektin dorë e ja kanë ndru me karot. Edhe mas një kitë historia Bugs Bunny me karot u kriju përshtypja që lepujt Han hajnë karrota, karrota, a në ku fakt nuk është. Faktikisht nuk është që hajnë karrota. Gjithsesi jam një karrota tash më veç u bëj famshëm. Po 20 vjet u bon, mo jam u tranu, ja. A menon që krejt njerëzit njohin me newborn, a të pengon pak që kjo? Po njojna me karrot, njojna me vetëvendos. Po, e di, po menoj sa ne Ah. që thonë më i miri që e ke bo ndonjëherë. Po, kur është, ma i miri është. A apo është, s'ka se, çe bëj, po. Për mua është, për mua o kon diqysh ma e madh se vetë jeta që atëherë. Po. Nashta kjo do këtë pak budallakiqi, që tash, po më thësha, a, që atëherë më do këtë që Dhe kur e lyp njeri qëllimin e vet njët, pse jo më në qëto? Më mund të kish qajo, kon qajo, atë ndiqysh një njeri që u detyroa me shku në Angli, mas një u ktheva me luftu, edhe mas një vendosa me orë këtu me jetu, adin me kontribu në qitë industrinë teme, diçka. Po, Edhe në fund, diqysh ti e mshelshe një farë kapitulli, një farë rrethi, adin luftove për diçka, për cila tash fryti saj e që ajo pavarësia, çka tash? dhe ti apet je pjesë e krijimit të monumentit i cili ka me met që aty edhe qindra vjet masi ti s'ki më kon gjalla, po Po, kupton? E di qysh ti e leshe një shaj, o kon si një përmbyllje shumë e veçantë për mua, o kon sa një më i madh, masi kur mu vlerësu edhe në Kane, në krejt këto. po. A o zërfes me ndrru çdo vjet? Jo, Nita, gruaja jame ngjyros ato çdo vjet. Po. Ajo udhëheq atë pjesën ngjyrosës. A të shkojnë erë veç tash gallavisën? Ja. A Jo, jo, se i marum për çato. për çato është, do? Edhe bukuria e Newbornit është që Newborni o monument dinamik i cili për një moment që ato 2 orë të para kur kryhet, edhe kur dalim në 7 mëngjezit, çdo 17 shkurt me fotografu, e dalim në ekipi fotografu me to, ja bojmë fotot. E këse për ati momentit mas e Newborni nuk ka më i njëjti se dikush ja bën një pikë, dikush ja bën një vit, dikush një kësi, edhe ai vazhdimisht o monument në lëvizje që ndryshon. E që ajo është karakteristike e tina që edhe këtu kur e kena regjistru si monument s'dishin qysh me ja bo, se monument dinamik, a din nuk o. Si këto monumente tjera që glacitin e glacitin, pllumat që rrinë me kry glacitin, një janë vjetë ja fshin glacat edhe që shtu janë monumentet, janë bile qëtër njerëz disa milion funta për argjishin në Angli veç mi la glacat për monumenteve që i kanë. E që kjo më kujtu 18.000 euro që po kushtoj ke me hek Ibrahim Rugovën me kthy. A Sti, po, ka kosto ajo. Ka, A ka kosto, Fesa? s'po di, Jo qaq, s'po do që ishtë është qaq. Na kur për 10 vjetor që e ndrum një shojnë, pa të bojnë 2000 euro. Nështë. Po, po nuk e let me ngjyros, gjithkush mundet, do më thonë, nuk ka ajo në farë konkursi mshel, na dalim me ide, e shojnë në komision të Institutit për Mbrojtjen e Monumente, ata vendosin. Po zakonisht, jo zakonisht, po një herë, veç një herë tjetër o kon një ide tjetër që dikush e ka prezentu, po tematika o kon e njëjtë edhe ideja jonë fitoi. Po mas ena kujt t'i ngulet me fitu, qaj duhet me paret veta me ngjyros, se s'ka në farë fondi pi shtetit. A do me thonë ti kur të fiton, ti a vetë investon? në Po, një vend? edhe si sipërfaqe i ka një 180 metra katror. Që pi bjen të bëhet një S'pe di tash ti Një dush Golf me- 7. Mas pari dush me jo, jo, një 2-3 mishe shkon. 2-3 mishe, po. S'ka ka shumë. 2-3 mishe, se ki Për pavarësi. unatar, dush mi ushqy njerëz, po 2-3 mijë vallai 17 vjet, herë 2-3 mijë, Një kerr, i fort. një kerr kogja i fort. Ka gjaj i fort. Çfarë ndjenje ke rita ora kur e boni klipin, që aty më njerë në qatë farë heze. Po di qysh që Rita me qikën e motrës saj në shoqë ngushta. Edhe në kohë kushike. Ah, ka Shesha të motra jam, na Me intervenca ka. familjarisht njiham, a din edhe Dua Lipës, unë nonën e Duës e kom pas shoqe shkollës fillore, do më thonë, shoqe Okej. bankës klas para, din jena. Duke kon në klasë me motrën tem, jena Që e kena gjenerat. nejt në Angli shumë, a din edhe një, djali jem me duan kanë lujt, a din unë i njoh pi fëminis ata edhe jena edhe me Ritën, familja e Ritës e me dues jena shumë të afërt. Edhe kur më therën, qështu po don dua me kcy një bën, okej, a din thash rregull, a din Dua Rita. Kjo Rita, Rita, po. Që atë? Thash, okej, dhe në rregull, a din a, a ki naj sens, unë i kom drejt ato të reali, unë muj edhe me lyp. Më takon, faktikisht. Po. Po thash edhe në rregull jena kur gjë, unë s'pilesha në Shqipëni në atë kohë. Edhe ma se në fund diqysh se, po se që a din se ta promo, a din në fund, si kush më thire me më ve, thash që se a din, kur sen Rita aty ta promovon ty monumentin, thash, Li thash, mujtet me lon nalu që aty, në rregull jena, thash që në rregull jena, mos shko tash ti po ma promovon mu punën, se është e dyanshme edhe një bone promovon Ritën. Po se, të më ke thirrë mu, mi thonë. Po, në fund ditës. Edhe një bone është diqysh, më menoj, ma i madh se plocane. Po. Se monument shtetnor, është identiteti i krejt një shteti, do më thonë, përfaqëson shumë ma shumë. Ashtu s'është ai kush kom pe promovon, a den le thash mos e hena ne, a den shkon ne, knaq në, pse ne. S'jam aty me përqaf Ritën e përshëndet, Po. në rregull jena. Në faqe, Edhe gjithmonë. kur gjë dole ajo. Po del normal se nuk është sa një vogël. Po. Nuk është sa një vogël, lyp edhe punë, që po i kthejna apet që soj ngjyrosjes vë mërdhihesh. Ti soft të din më bo ka njerë në shkurt. Të fes nuk e ngjyros, a, veç i E unë, përcjell qyre, punë. Qysh i kena ndomë punë. Nita gruaja jam, Po. edhe ekipi jonë i karrotës, dalin, në mënyrë vullnetare, është pjesë e krejt që ati është si një farë ceremonie jona për bashkë, dalin në ngjyrosin, Nita o vet artiste e piktore, edhe Po. Nita udhëheq atë pjesën se ja ka marrë dorën, pjesën e ngjyrosjes. Edhe i don punë, mas ne na thrasim vullnetar, gjithmonë vjen dikush paraqitën vullnetar me ngjyros. Unë e veshna mirë dhe jap intervista. Dhe qështu kena punë të donë. Perfekte pas këte. Këtu në rriga të një tesh, qështu të ka ik diçka, qështu ma në dy momenta sa me bo një foto ngjyrose ka diçka. Po kryesisht iden në konceptin e mund kujtohet, janë do idea të njëjtës që janë dalë, po zakonisht kur vje puna kështu. Edhe gjitho kur na vje voja të bëj, tha diqysh, gjithë thojna këse hove kena më kujtu me ide për një bon me vakt, ka një shkurti, dy shkurti, o, Jo. edhe dy javë, gutu, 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 qa me bo. Qa është vona? Po, po. Po diqysh... A keni na ide për se vjetë fes? Ja. Unë e kam një ide. Me bu njerëzit të votu se 5 herë kam euro. Ku? Çfarë menimi ki për që një shqiptar mesatar, do me thonë se puna jeme do të me dol 5 herë në vjet me e votën. Dhe as do këtë too much që kje. Një sen që më palon përshtypje të idhët, o kon vitin kur Vjosa që atëherë Albini e fitun, Po. 2021 o kon, 2021 në shkurt janë kon zgjedhjet, apo? Që atëherë kur fitun 51% a, Po. u bo e madhe. Në qatë vit të kon tematika një bone të kon që kjo është që sot teme e nxehtë, o kon UÇK-ja edhe çashtja e UÇK-s në special. Bile qatë vit pa të nardh me një propozim do tjerë, me bo liria ka emër, me bo një bonin qështu. Po. Pas një u bëjke si do billboarda tjera, din liria logo UÇK-s, një boni, po që ka tema të cilat e kallzojnë pozitën e Shtetit. shtetit Në qatë moment. në raport me botën. Po. Edhe liria ka emër ish mesazh që ish veç i mbrëmshëm. Ideja jonë që ke, e cila ke temës njëjtë, ke mi nxjerr tri ngjyra, krem, kaftë dhe gjelbërt, edhe me ble plot dorza, edhe mas e njerëz me arë, me shti dorën, me qitë edhe me bo një sheje. Mas e Po. kur u bëshin shumë sheje, ajo u bëjke si kamuflazh, si uniform e UÇK-s, e luftës, se UÇK-s se ka pas një uniform të vetën. Po na deshtë me bo ato si kamuflazh, e cila u kriju pi durve të njerëzve, të cilët njerëz pe kallzojnë përkrahjen për çka po ndodh me Këgja fell. Po dhe o kon edhe thellë, po o kon edhe shumë e bukur, edhe shumë kuptim plot. Edhe normal e bënëm në qato, më kujto shumë borë patra, shumë ftohtë kon, u patëm mërdhi, e de e bënëm e vishin njerëz, dhe ishin aty dorën dorës, dhe e mershin një ngjyrë, shlap, tap, po, dul shumë bukur. Po. Si apo të kujtohet, çaj. Më kujtohet shumë mirë. Se u do ke si ushtri. Qa ke ma e dhimshmja, se na të thash, me 17 shkurt dalim mëngjes, i bëjmë fotot e newbornit, gjithmonë pi kandit njëjtë që mi pas tonat dokumentume. Se galleri. Mas një krejt ekipa dalim, që aty për qafëm, hypim mi shkronja, e seneve, mas një të shkojmë pim kafe, ja nisin njerëz me ardhë më fotografu. Dhe gjatë krejt qasti procesi, erdhën 130 gjipat e Dostët tënd. e qeverisë posa krijuar, Kush u konë qeverisë atë? sa i fitun zgjedhjet Albini, a? me, Po. me Vjosën. Atë si e konë politikë në qatë kohë? Jo, na Po. patëm dalë që atëherë. Edhe më duk, ma lën një shije tillë, sa ta erdhën. U nalën, në fotografishin të njëjtë newborni. U nalën të heroinat, që përballë, që është monumenti që ju ka dediku krejt grave të cilat Po, anej rrugës. Në luftë, anej rrugës, u nalën, shkun e bënën atë farë homazhin diçka. Edhe që ti pret në ditën e pavarësisë është me dal, me kalu rrugën, me ardhë të newborni, posaçërisht me temën që e pat. Ta veç hypën kerre, A menon që e konë personale që? unë në që po. Albine kushtet rastishme s'ban. Po. E në Po, vite edhe tjera ke tash në vazhdim, Unë a do kjo, vjen? Ja. Jo. Tash ti edhe Vjosa, kur e patëm bo një pa u bo prezidente, kur e patëm një po një për gratë e dhunume në luftë, me nxi pat prit me ardha dina, a? Po. Po tash ti edhe gjithë e lidhen me diqysh si personale kanë me mu, se unë qështu tas, personale kishe edhe qeveritë e kalume. Po. Se tash ti unë po të kundërshtoj ty për diçka, me të drejtë, se unë mas një qeveri se ko mirë, se për tën ka kritika edhe që si bojnë punë të mirë. Po Po. tash ti, ti pe njeron një monument shtetnor, i cili se unë munu edhe me manipulu që ato për tona, thuja se tona partit politike kanë dashur një mesazh me bo për veti në sen. Me S'ka shfrytëzu shans newbornin, newborni, po. sot jo më në gjallë, s'ka shans newborni mi u përshtat agjendave të një partie politike, agjendave të mbrendshme. Që reagon fes ndaj komenteve negative, këtu e ditë që jeni njeri Po. që e shpreh këgja shumë, domethënë, opinionin tënd në rrjetet sociale. Se ruaj fare. Se ruaj fare, një sen i bukur që më ka bo, që më ka trash lëkurën, u kon jam kon sulmet e para që mediat i kanë bo ndaj meje, ti qysh, a e ke pa kur ju tek babës tem qysh u kon u të bash për një herë, do më thonë, kur jam jo në politik 2010. Okej. Do më thonë, pin 99 deri 2010, baba jem karnu shumë normal, kush një fjalë që ka thonë, për një herë si ja nisa mu bo, mu marrë me politik, dul baba jem që ka kon shpijane, u të bash e senin që në kap, mu për bab temin, me Hashima, me Berat Buzhala, me krejt. Edhe interesant, a din, E ndaj komentuesve? Qysh e lën ti djalin e Otbashit me hi në UÇK, se a din kur hin ti në UÇK ta marrën emrin, mbi emrin i kujna je e krejt, Po. është butallaki me mendu, po qaq që e flisht politika, dhe qaq munohen, a din mu s'kishim ku me mu kap, a din, u kapshin për babë temen, apo kupton se me më kqyr për mu veç për mu në kape mu kacavjer për to, edhe në kuvend ja kom thonë, jo bash kaq direkt, Po. kom thonë, se ne ty pas ku me mu kap, se o veç një vend ku muni me mu kap. Edhe mas nena ty ja nisim me sulmu, mu ma shumë vike keq pi plagit tem, i cili asaj se rrujke, Po. mi ke keq tash për faj temin e për angazhim temin mu përmena. Edhe diqysh, që ajo mas ne të bën imun ndaj çfarë do shari. Tjetër. Edhe mu paskonën e një që më haleshi që thon njerëz, unë s'isha bo senë që i kisha bo. Se vetë një bonin kur e kom nis, ma vëshin Qa ky sen pa lidhe, s'ki me mujt me bo, qysh bëhet ky për 11 ditë, jo s'ki shansa me bo, dhe, apo kupton. Jena si popull. Po unë s'ja ves letrat kërkuj, unë kom me bo që ato që më merr menja me bo, për derisa që ajo nuk ja cenon dikujna drejtat, nuk ja cenon dikuj lirinë e shprehjes, nuk ja cenon dikuj dinjitetin, kur si bëj dikuj keq, edhe e di që muj me bo diçka të mirë për qitë vend, ku me bo, ose jo për vend, po edhe për vetë. Qarë sa mëj? Edhe që ato arriturat e mia që janë modeste, po së që s'kom bo, adin, shpore të që kështu suksesin. Kështu suksesin me çfarë kerre ke, sa pare e ke bo, a kështu suksesin me kënaqësinë shpirtërore që ke pas, a tjetër A kështu me sa lloj ka pi merr? Sa lloj ka pi merr. E që ta komentu të Facebookit, çfarë mendimi ki sa e kom po në status që ishim po? Adin ka shumë, shumë debila njëre. Okej. Edhe të pëkqyr, që ta të njëjtit analfabeta që dikur dikur më nxershin syt për Hashim Thaqin, sot më nxjerrin syt për Albin Kurtin, do të thonë, çka ke po, veç i ke po që i kanë kalu pi PDK-s në vetëvendosje, që ta janë, që këtë do që njerëzve që tu voton që 20 vjetë, po. S'pikin votu stri pi qiellit, që ata do që i bojnë 18 vjetë që i shtohen që ati që asaj çorbet votuzve. Po. Ata qëndrojnë venet. Dhe këshyrin kush u bo ma i fort me u kap qatina. Që nuk Edhe mas nena ata është kur e sheh ma të devotshme të a, aty të sha aty. A ven, ti e budall, s'ki shkoll. Tash as budall s'din me shkru, as shkoll s'din me shkru, edhe mu më thot ti e budall s'ki shkoll. A din? Po, E qysh ti mund është me fol për intelektin tem kur s'din tre rreshta janë shumë, janë të lyp shumë. Një fjali me pesë fjalë me shkru. Mos e qa me vonë, luj me ta. Edhe Ti ku lusha ma shumë, se që tash ti as... qa the fake profiles janë bu lazy pak, a? Ti shë fake profile as për me s'pi kultivojnë, di që shika. Po, ti në herë ta bëj ke hishe dhe e merrshe vesh që fake profile dashke me scrollit, pak me këshyr. Shte ke ndyshime. Po, është i ke ndyshime, si kish një foto me të dashurin, e kish një foto me familjen, e kish një foto të diplomu, e ka qit aty kom diplomu, kom jetu pak atje, kom jetu këtu, i ka do life events, do sene, Po. ka qit një emën bindës, ka bo një kolekcion fotosh, tashmë për pritojnë fotot profilit me Kur që hesh, a? Asi, do emna si Toni, Toni... Në stë Dhe kodë. hena, e, në stë kodë, ai hena ty edhe me seriozitet ty të komenton. Ty ty as mirë na. Po, A dhe po mirë se po më kursen me hi mrena me këshyra profil se mu, unë për njerëz tamon pritojsha me blloku, veç kur e të prëshin me, po. e fake profilat me njëherë. Po tash s'po ki nevojë as me hi me këshyrë që ka mrena. Se me s'ka njëherë, foto edhe veten. Tak. Edhe ka shkurtesë në Facebookun desktop veç e shtyp që të dhe blok mund është të emni, blok me abo pa pas me hi në profile, kur që shumë e lehtë o bo edhe. Fez, kallëzami tre njerëz që i kim block list e tre që të kanë. Në block list. Po, në rrjetet Unë Block sociale. list i kom një 10.000. Po më nej pi fytyrave. Fytyra ja, s'ja kom bo kërkuj. Kërkuj sa ke bo Fez, a? E kush ta ka bo që t'ka orë rënë shumë? Jo, ron, jo, për që e rrujën që më bo. Pra bozhala më ka bo blok. A po. Po, edhe njerë ma hekje, edhe s'di pse, edhe si dikush që ke linka, që ka fol me ratë bozhala, dhe sha, s'muj me i, se ma ka bo blok, adim. E ma qoj dikush një link, pe klikoj në ma kishek blokën, në web, mu qel faqja tina. Okej. Edhe ho, thash, ma pas ka ik blokën e me neja komentua, thash, ama e ke blokin, thonë dreqin me mota. 5 minuta, ma kthe blokin. S'pas ke zgotë shumë Fez. Ai Shqipe nga ashi ma ka bo blok se normal, se o, ma garë. Ai kishe bo flok si Berat Buzhola? Ha? Po s'di mo as tash qysh që e ka bo Ta s'po del kërka, no? Po, A, po do me vo profilin të tina për meje. Jo, ma çfarë ti, po si. Dardan Islami më ka befasu që ma ka bo blok. Pse ma ka Po, bo? be, më se di, kallzove. Se di, a mu ka edhu naj sana. Se ka njerë që të taj folke naj sana, unë kam kungjasha naj sana. Mos ta ka bo kur e kon me Albinin bashke, ka harru me ta Di, hek. se di ka ra lafi Dardani tha kush, tha ku, më raj njeri, a din për hise, e po shi shkon të ti. Po, Po hi jo në Dardan Islami s'po në qelë, thash, a kam qelë Facebookin, a? Pas e thash dikuj, thash, në profil Dardan Islamit, hini. Po pas ka bllokare, vllaka. Qa i bona atina? Ka ke lëndu fes pak se. Jo, më që fakt lëndu. Jo, me Dardanin jam rrit. Po më tregu, edhe për parimin e ke pas dos, ha? Për parimin pi Londre, një, se Po. pak ma i ri se na. Edhe i keni mu, po më duket, në fillim. Për parimin i keni mu në fillim, ha? Edhe atëherë edhe si vjet. A, Edhe si vjet kena punu. a ke po një farë progresi si politikan të përpo? A, mos se më shte me fol për kësi. Do më thonë, politik, njerëz ndryshojnë kur vinë pushtet edhe, Po, edhe okej. Rrethon me do njerëz gabushëm, masena edhe i kam perceptimet e gabushme, Okej, është botë shumë më e vështirë me komuniku me ta. okej. Tin me një shok të mirë si shpendi që e kom pas, mas i bo kryetar, u bo shumë më e vështirë me komuniku me ta. A kena veç na shqiptarë qëto, a Dik, është po tonë e përgjithësi? kanë. Krejt e kanë, a? Po besoj që tonë e kanë. Po na shqiptarët e kemi nashta pak më të theksuar këtë. Po, Ti shush se a ju rritet menja çka? thellë thellë Po ju rritet menja, masena, është një sen tjetër që të politikanët e kom vrejt, s'po du tash unë as me emnat përveç që me fol në këtë rastin për këta dy që i përmendëm, po në përgjithësi, kushdo që i vjen pushtet, kushdo që të vjen në farë pozite, rrethohet me qash shumë njerëz që a din, në anglisht që thojnë brown nosers, se shtin, i shtin, ja shtin hunën bëthë, mas një bot, një bot huna e bëj kaft pi mutit, a kupton që po thojnë brown noser. Po këtu nuk mjafton veç A po i bjen ass licker, si thonë Këtu, ass licker. Po ass licker, po anglezët e kanë qëto brown nose, Okej. e kanë edhe ma të lezetshme. Ma ranë ka kjo ma fellë. Po, diqy. po në Kosovë nuk ka veç hunën me shti, në Kosovë munon kryt me shti. Apo kupton, Brown face. edhe qesh rrethohen me qasi njerëz, të cilët ja u bojnë qefin, të cilët ja u marrin gojë mo. A din, s'pe thom bukalisht, Po, pe po, thom, po kuptoj. figurativisht. Shta bukalisht, ku për ti. Po qaq më bohet që ajo diqysh, më habit që njerëz knena dhe në bohën kishë kurgjo, po knena e qesin vetin qasi niveli, një rast që të në pushtetarve, edhe mas një t'ja bën qefin, edhe ty nejta ty i rrethu me qësi njerëz që ta bojnë qefin non stop. E hup edhe sensi me realitetin. Po kjo term që nuk ndodh veç te na, është term që quhet, është sindrom që quhet Ivory Castle Syndrome, sindromi i kështjellës fildisht. Mretnit që jetojnë asë kështjella, shtrajtat fildishta, dhe në majet kështjellës, dhe shohin popullin, ata janë të rrethuar me si njerëz që hunë t'i kanë poj kafta. Po. Edhe që ata njerëz mas ne ja bojnë qefin mretit, i kallzojnë, po krejt populli është shumë i lumtur, se ata janë që aty në qatë pozitë, ku janë nga të këtij të fuqishmit, edhe Brainwash. përfitojnë pe aty, edhe ai mas ne krijon përshtypjen që po, a din mu që ky popull aty më dashte, unë e kom punë shumë mirë, e krejt, a realitet ai populli atje aty dekuni, a do më thonë, shkëputet pe realitetit. Ja. Për pi që ty në njerëzve që i rrethojnë, që ta njerëz mas ne të majnë, e majnë që ata se lojnë kërkon me ju afru. Po. Edhe mas ne kjo e hup qa sensi me realitetin. Është Ke bo shumë PR-a për politikan. A kishe bo PR për Ramiz Lladrovzin? Qëre, unë e kom biznesat punë që tash. Po, normal. Unë kom bo me vite, kom bo fushata, për vetë ndosjen plot ja këna bo gratis, do më thënë, pro bono krejt. Po. Edhe ka kushtu mu, ka kushtu se unë faktikisht si kom marrë vetë ndosjen, po kom pas shumë shpenzime. Edhe pila jo mu, lirisht më me thonë që jam politikani i vetëm shqiptar që jam hime do pare në politikë, jam dal pa to. Fund. Zakonisht krejt marrën, Krejt ti pas marrën, ke unë shti. minus jam konë, jam konë shumë minus, jam konë minus gjysë milioni, jam konë shumë keq, jam konë. Gjysë milionin minus. Po, po. Po, do kredia, do sene, këse, e kom I gjithë. ke hup gjysë milionin në politikë, fes. Gjysë milioni minus jam konë kërë jam dalë për politikë. Për një me. Po, që për bjen që i ke shti në politikë. Po i po, politik, tash ti te e kom lon karotën mas dore, karota s'ka funksionu, janë keq përdor do sen aty, jo mi një kredime që el palestër pa e dit që në karota sot ty funksionu qysh duhet, e kom zonë vetëm në një, me borxhe të thellume, në një moment ku Për kauzë. ku jepa shumë zor për një moment që më dëshpëroj edhe kur dola pe asaj e gjeta vetën edhe në minus edhe kesh situatë shumë të keqe. E s'di pse e lidha qëto me çka Me Ramiz Lladrovcin. E, po, tash kom bo shumë përvoj në fushata politike. Edhe kush t'vjen? Unë ato mos e shyri si Politik. si kauzë politike. Si biznes. Shyri si biznes. Qa është? Po ti vjen, i ki vlerat tua, do me jep një mesazh, unë ta kry punën. Qa është? S'muj tash unë e zgjedh, dhe kena pas një periudhë, s'punojshe mas me as me klientat Serbisë, për shembull, prodhues Serbisë, na s'ja bëjshim reklama. So që tash se kom në klient Serbisë. Se ki ai Në Shqipni e kena një, mladës që prodhon qeramide. Në Shqipni e kena. Me qenë se përmenë në Shqipni në fes, e ke dizajnu dresën e kombëtarës të Shqipnisë. Po. Edhe bashkë kom pa një status që e ke bo që me një dresë dizajnu me për një ish luftëtorit që e kanë mujtë Serbinë. Qysh ke që ke ndjeni? Që sa interesant. Shorti, kush ka mira Shqipnis, o qit dikun një vjet mas jo maru dresi. Dresi u dizajnu që tash 2 vjet. Edhe veç vitin, kur e dal, vitin kur ja nisi, në shtator, kur ja nisi kampanja për botëror. Që atëhero dal, unë Dresa. kom kry adres para 2 vjete. O kry, o shku, jem kon Macron, jam marrë vesh me ta qysh kena me ndrejt senaj, po merr kohë dhe po prodhohet. Në ndërkohë dul shorti. Edhe shkon në short bjen Serbia, bjen Anglia. Unë në Angli jam bo dizajner. Në Angli e kom kry shkollën, kom jetu 13 vjetë. Çfarë trekon që? Angli edhe. Knena më bjen Serbia, me cilën jam kon, kom mush bateria kundër Serbisë. Jam kon luftë kundër Serbisë. Po. Edhe tash ti thësha, okej, që tash në ushtari UÇK-s po jenë, po e bona statusin, thësha, e bona masi u lut loja se mu pas bo lajm që ajo, nashta ishin hi ata shikus çfarë budallçin ata, mu pas bo lajm Serbi me thonë një ushtari UÇK-s i ka dizajnu dresat e Shqipërisë. S'bo me lyt me çato dresa. Ja kishin lyp me hek dresat, ja ishin hi, ishin një shikus, ja kishin qy dresat. Po, fiks, fiks. Edhe unë e shkrujta qatë status masi u kry loja, se s'të shave marrë qatë përgjegjësi për kësi. Po që ky trekanshi që e theti, edhe debuti ke në Londër, Crazy. Normal që shkova në Wembley me këshyr lojën, me po punën teme në Londër, midis Londre të u prezentua, dhe në të përfaqësu vendin tem. E masena në Serbi ke, pff, shkon me qatë dres, po fiton, e po bën fitoren historike. Unë veç me ta shalojnë, edhe ku gjo. Edhe si u kry loja, veç a janë nisën lot me ndalë. Unë hiq kush qatë lojë veç e kom këshyr, as kom fol kur gjo, hiq veç e kom Se këshyr. në ba, se një varë Në TV nesh kesh, do më thonë se mas loje patëm një emision Një debat, me Meksin, po. një debat. Jo që, s'di pse më thirrën si debatet futbollit të një lidhje me futboll s'kam. A të be pe thirrën blerën, Nëse edhe s'po kom, do, thirrën s'ka ty. problem, E meta unë e prita dhe u kry loja, kur u kry loja fishklloj aj, visha nisën lot më ndalë. Metën ata din s'dishin as qysh me reagu, thash veç atë nem një veç pak, a. Edhe u qova i në emision. Crazy, ha? Po ke shumë emocionale. Po. E çfarë menimi ki për fishkëllimat që ja bënë në Granit Xhakës? S'ke dinjitoze, ka zgjedh Graniti me lujt, është i Kosovës, kur se ka mohu atë sen. Ka bo gjeste më në stadion me shkje kop që aty u përplas me ta. Kur e rrethun aty që ju pështet atina portierit në atë farë momentin, o kon su tut ke njeri. Ta ka zbar fytyrën në Arsenalin krejt ekipa që ka Krejt lujt. Evropën. Krejt Evropën. Ti këto pi fishklan. Ec pre por sotin. Kush pi fishklan? Qa ke bo njet te që je që ati me fishklu ati? Njet qa ke bo kallza? Dy sene, mledhe krejt si grup, edhe krejt si grup, qa keni bo në njetë diçka? Keni bo 10.000 like në shta në i farë sene. Qa ke bo njetë tone te mi fishklu ati? Pa hez, brade. Po, Jo, baba i tina se kalon, se kalon. Po janë kon këta, janë kon dy, njoni është shkuani, njoni Po, njoni keni, po. Qa mu ti po dënë? Qa Neve- mu ti po dënë? neve na ka pru ato ma të vagli. Po, çka mu ti po dëni? Zvicra ta ka pregadit, Zvicra Po. i ka e bzor krejt, Djall Zvicra i ka Zvicre. jep buk, Me Zvicra orë. ka rrit, Zvicra këte, hajde tash ti të këto. Qa i dhe ti atina, qa i dhe atina. Një kilo së gjëk. Me Bile, bile atëra së kon ekipi i Kosovës ish, Jo, së kon. e kon qashtja ka me shku në Shqipnia me ne në Zvicër. po. Qa mu ti pi fishkllojnë këta këto? Fes, u knaqëm. A zgatëm? Ja, mirë jena. I kam unë edhe 5 pyetje të shpejta që ja bëj çdo musafiri, që janë Hajde. më të mirat për ndryshe. Hajde. Ë, jam pak provokues, Duna, kështu po, se. duna të shpejt mu përgjigj. Po, më në po, ma shpejt. Po, ja, shumë nice. Atë ka ndodhur në herë me liru gazra kur je kon të bo seks. Uh, seks, jo. Jo. Ti që shtrëngot trupit. Ka qitë. Jo, ma sekset, po. Të pështën me një. Po, okej. A mendon që do të me kon veç një WC unisex në për restorana, në për hotele, në për... Po, në Suedia u mrri që ky niveli Po, u mrri. i vetëdisimit edhe po, pse jo? Okej. Po, shumë normale, për deri sa burrat pshurrën me sy mshel, apo kupton? Se të na ja hushaj, si, a din, Mujnë mu ulë edhe burrat, s'di a ulën. Po, le të ule, po edhe mos më ule, a din qok, ka pakin e plastikës. Plus edhe i kisha lut këto do nevojtore që me testu atë kapakin arrin. Se ka njerë qohet, qohesh ti s'do me pshurre, që na i vi, ja nis me ra, ti ta dhe tu pshurr të e majt me një kom, me një dorë ty këse, Vlo, këshyrën e pak njëherë, i shkon e qëtë ato si përpara, shkër e shësë në qënë. Po më duket i blejnë ma të lira. Po dhe, po ndreshën edhe jo, apo kupton, e mas jena mos ma shuaj aty letrën, mbaje pastër, po ti ndreshë më mëso ma të mbaj pastër. Shumë e vërtet. A është okej dy djem shqiptar kur të takohen shok, më puthën faqe. Absolutisht po. Po, se në Shqipëni e bojnë, nas e bojnë në Kosovë. Ata të Shqipënisë të puthin kështu. Se që puthën nas, po di. Po nas po puthën, qafi dhe. dosta. Po, ama ke po që të puthin në Shqipëni njëri. Veç guan mos t'ja shtinë. U krye. Guan me le t'ja shtinë nëse dojnë mëre që, po, Po, mëre mirë. çka bëni që doni. Okej. Qa mëre qysh t'vjen njeri. Okej. Nese, me ardhë dikush më mënu me ma shti më guan pa dëshirën tem, Zban. Nuk ko jo që në sen po dhaj me pas mjekër lipitëm si këto këshgëshat e, këshgëshat e patikave. A mendon që moshkujt nuk bën me pas profesionin e ginekologut? Jo, jo, duhet me pas, pse jo. Veç po them, be, veç pyet. Këto janë pyetje randome fis. Zakonisht mamiat që më nxjerrin fëmijët janë gra. Po dhe, po. Edhe se harroj kur kur lindi djali jem, Vigani ka që tash 31 vjet. Kur lindi Vigani unë 21 vjeç që më kona, s'disha kur gjë. Në ëndër. Edhe henëm Londër, në Londër e ka lind, henëm Londër, keni Amerikan aty edhe kësi me musteqe, edhe na të kujtu që doktori e sen, kur tha, e tha, unë jam tha, mamia, qysh thënë, Ai ka kon babia. Doj. A erë, dur ketë me lesh që shtë, dur si lopota me lesh që shtë, edhe Vigani ka dalë për durve tina, mu më të ke shumë quda, dhe Weird. Se ti mamin e pret diqysh edhe mami, thojnë mami e pret diqysh Po. grua, dhe na e ketë me lesh o kon kurse arrojnë, me musteshe. E që i thojnë në Angli mamis? S'pedina, a? Ma e gu se kom. S'pun këtu. Fes, Ashqare. faleminderit shumë që ke sot me neve. Shumë hasi. Shpresoj që Shpresoj që bënëm në format. bën muhabet mirë, kena mu knaq, kena mi knaq shikues. Kanë me ma tesh dhe që kjo që qa folje, po fryte, që shtot. Ka me preja si copa e me thonë që kjo qysh po fol për këto, që kë e shajtë Albinin këto. Va, ato i që i prejna na, ja u bujna gati, ata veç like kanë me bo dhe comment. Fes, faleminderit edhe një herë. Shihemi shumë shpejt me një super basketball, se më të s'kena lujt. Duhet një nis. U kry. Duhet një nis. Kjo ke kejt me mu fisën me neve, sot ke emnoku jem, Fisnik Ismajli, kur bon dy fisa bashk, po dihet, u knaqëm, shihemi javën tjetër. Ku kamera?